Lagjet më të vjetra të qytetit, plot jeshi dhe stil, ofron për kalimtarët një pamje historike të vetë qytetit të Shkodrës. Lagja Juhadolit, e njohur nga të gjithë ne, të lidh me shumë rrugë të qytetit, duke qenë në qendër. Bizneset vendosin të jenë pjesë për gjallërimin më tej të kësaj rruge, e frekuentuar jo vetëm nga qytetarë shkodranë, por edhe nga pjesa durmuese e turistëve. Lagjet më të vjetra qytetit të Shkodrës, pikërisht në lagjen e Gjuadolit. Dhe unë duhet ju sjell juve një sugjerim mjaft interesant, siç është bar, restoran dhe pasticeri enoteka, për të kaluar një paradita apo një pas dite të këndshme, kështu që qëndroni me ne për të zbuluar të gjitha këto. Në qendër të Gjuhadolit, ndodhet dhe enoteka, pasticeri, bar dhe restorant. Përshtatur me vetë ambientin, arkitektura saj i shton vlerën rrugës, duke të ofruar një pamje relaksuese që të bën për vete dhe të ofron që të eksplorosh nga brenda ambientet dhe shërbimet që ka. Fillojmë me enoteka pasticeri, ndodhur në pjesën ballore të rrugës që duke kaluar nuk ka asesi të mos tërheq vëmendjen tënde. Sapo hyn brenda të pret një ambient i qetë dhe relaksues, dizenjuar për të përcjell hapësirë dhe shumë drejt. Muret e bardha japin ndjesinë e pastërtisë. Po ashtu, edhe vendosja e tavolinave në raportin e duhur nga njëra tjetra krijon një ambient mjaft komod. Enoteka ne u mirëpritën nga menaxherja Tina, një grua energjike dhe plot vizion. Nuk është nga Shqipëria, por mikpritja që asaj është bërë tek Enoteka e ka bërë ato të qëndrojë gjatë dhe të dojë të punojë në vendin tonë. E mahnitur nga qyteti ynë, punon plot pasion në menaxhimin e çdo shërbimi që ofrohet tek Enoteka, duke dashur të transmetojë cilësi dhe cilësi. Pasticeria ka një larmishmëri ëmbëlsira që ofron të gatuara me shije, po ashtu bari sjell limonada, lëngje frutash të freskëta dhe shumë të tjera për t'i zbuluar së bashku në living.
Në një bisedë me Tinën, ndalemi tek ambienti i pasiqërisë dhe zbulojmë të gjitha së bashku. Përshëndetje Tina, si ndihesh këtu në Shkodër? Devo dire che mi trovo molto bene. Përshëndetje. Në fakt është një qytet i mrekullueshëm me njerëz të dashur dhe mikpritës. Duhet të them të vërtetën që mikpritja që më kanë dhënë mua më bën të ndihem si në shtëpinë time. A me mi fa sentire come se fossi a casa. È bello sentire queste. Është bukur të dëgjosh fjalë kaq të bukura për popullin tonë. Duam të dim cilët janë shërbimet që ofrohen këtu tek Enoteka. Come base siamo pasticceria. Atëherë, si bazë jemi pasticceri, wine bar dhe restorant. Si për wine bar dhe restorantin, kemi një ambient dhe për pasticcerin një ambient tjetër. Un altro ambiente, sì. Possiamo parlare. Të flasim pak, si nis dita juaj, si është organizuar më sakt dita juaj? Oddio, è una giornata molto lunga. Inizia molto presto. Alle 6 di mattina. Është një ditë shumë e gjatë. Fillon shumë herët, në 6 të mëngjesit, me përgatitjet për pasiqërinë. Përgatisim brioshët, biskotat, sigurisht tortat e ndryshme të nevojshme për kërkesat e ditës. Pastaj, vijojmë me hapjen e pasiqërisë që fillon në 7 të mëngjesit, e hapur deri në orën 9 të mbrëmjes. Me një herë, sapo përfundoj punën me pasiqërinë, merrem me organizimin e restorantit, blerjen e mallit, produktet e nevojshme, pra gjithçka që është e nevojshme për të bërë. Ristorante è tutto il dovuto per fare. Sì. Possiamo parlare un po' in particolare per la Mund të flasim pak për pasticcerinë veçantë, si funksionon? Që është një ambient shumë i bukur, duhet thënë, një bar dhe pasticceri apo jo? Vero? Sì, a bar che pasticceria. E come funziona un po'? Allora, si può fare colazione. Colazione intendiamo con Po, është edhe bar edhe pasticceri. Atëherë, mund të bëhet mëngjesi, me mëngjes në kuptoj me brioche, strudel, apo pse jo me një fetë tort. Përgatisim disa lëngje frutash, si përzierje apo milkshake, limonadë të freskëta që tani vjen periudha e nxehtë e për më tepër, të gjithë kemi nevojë të freskohemi. Përdorim frutat e freskëta, gjithashtu ofrojmë ëmbëlsira kremoze, si për fëmijët, ashtu edhe për të rriturit, femrat me këtë ide. Edhe për fëmijët ka një vend ku mund të luajnë. Po, është një ambient i vogël, i nevojshëm dhe i krijuar për to. Nuk është i madh, por një hapësirë e këndshme ku mund të zhdrevillohen duke luajtur. Çfarë lloj ëmbëlsirash ofrohen këtu? Abbiamo le torte, abbiamo Kemi torta. Kemi kremërat apo zupat, biskota brioche. Në fakt kemi dy veçanti, një tort me kakao arosa dhe po provojmë të sjellim një tort me bazë karote. Pastaj, për pjesën tjetër janë ëmbëlsirat pak italiane e pak shqiptare, le të themi kështu. Poi per il resto sono i dolci un po' italo-albanesi, diciamo così. Un mix. Po, një mix. Duam të krijojmë ide njerëzve që nuk sjellim ëmbëlsira të rënda, por të shëndetshme. Possibile non troppo dolci. Rimaniamo sui dolci. Po un persona venire. Të qëndrojmë tek ëmbëlsirat. Mundet një person të bëjë një prenotim ëmbëlsire dhe të vijë thjesht ta marrë? Sigurisht që po. Con una pasticceria. Certamente, si può venire qua. Po, mund të vinë këtu. Me qënë se dëshiron, mund të telefonoj personi, kemi lënë numrat në dispozicion të publikuar. Ne e bëjmë porosin, por pa përfshirë transportin. Solamente che non facciamo il transporto. Ma come viene il caldo e sono le bevande. Me qënë se vjen edhe vera, sigurisht ofroni edhe pije të freskët ata man për stinën. A mund të dikush të aporosizë të marrë pijen me veta? Sigurisht, shërbimi takeaway, pra mere me vete, veçanërisht me frutet e shtrydhura apo milkshake. Mundën mjaft mirë të konsumohen në xhiro në qytetin tuaj të bukur. Consumare nella passeggiata nel qui perché bellissima città. Dobbiamo dire che è una zona molto frequentata. Duhet thënë se është një zonë mjaft e frekuentuar. Absolutisht. Nga ajo çfarë unë di, Gjuadoli është një nga rrugët më të bukura të Shkodrës. È vero. Verissimo. Ok. Vedo che l'arredamento della pasticceria. Shoh që arredimi pasticcerisë është i bukur dhe mjaft i qetë. Po, duhet thënë që arredimi përshtatet pak me klimën e qytetit tuaj.
muret e vernicuara me të bardh, me dysheme në blu që të rikujton detin apo liqenin tuaj të mrekullueshëm. Është një vend mjaft i qetë dhe i përshtatshëm për të gjitha kategoritë e moshave, nga të rinjt tek familjarët. Është një ambient i duhur për çdo që dëshiron të provojë një ëmbëlsirë të mirë, pse jo të pijë një kafe apo një limonadë. Cila është klientela që vjen këtu për barin dhe pasticerin po flasim? Noi ci stiamo rapportando a tutte le categorie sociali. Ne po i përshtatemi të gjitha kategorive sociale, për familjarët, për të rinjt dhe jo vetëm. Është një vend i përshtatshëm për çdo që ka dëshirë të shijojë një ëmbëlsirë të mirë ose një kafe ose një limonadë të mirë. A quale fascia orare funziona la? Në çfarë orari gjejm pasticerin hapur? Fillojmë nga ora 7 e mëngjesit deri në orën 9 të mbrëmjes. Alle 21 di sera. Per la pasticceria. E anche per il bar, certo. Edhe për barin sigurisht, por është edhe bari poshtë. Po, në barin poshtë funksionojmë deri në mesnat me një program më të gjatë. Me një menu të pasur, duke nisur me pijet e ngrohta për të vijuar tek ato të ftohtat. Gjithçka klienti ka nevojë të di, gjendet të shkruar edhe në një menu me bazë kafeje. Po ashtu, larmishmëria ëmbëlsirave të jep shumë mundësi zgjedhjesh, duke nisur me tortat apo edhe ëmbëlsirat me bazë kremi. Por çfarë duhet të dini nëse dëshironi të frekuentoni pasticeri dhe bare noteka? Shumë e thjeshtë. Që në orën 7 të mëngjesit e deri në orën 21 të mbrëmjes në dispozicion të klientëve. Mund të zgjidhni të pini një kafe me ëmbëlsirë apo të merrni diçka me vete dhe ta konsumoni rrugës. Pse jo, të merrni një ëmbëlsirë të shijshme për ta konsumuar në shtëpitë tuaja. Unë në fakt do ju sugjeroja që të qëndroni në ambientet e pasticerisë, sepse në qoftë se keni fëmijë me vete, ka një ambient të këndshëm ku mund të luajnë. Vetë struktura ambientit të lejon të shijosh çdo shërbim dhe të ndihesh shumë komod. Tavani dhe muret e një stili modern krijojnë ambient mjaft harmonik. Produktet cilësore japin rezultat në ëmbëlsira të shishme dhe të freskëta.
për të vazhduar me lëngjët me fruta të shtrydhur, smoothie, lemonad apo milkshake si pas preferencave. Tani do konsumojmë një pije mjaft të shishme që përbëhet nga xhenxhero, karota dhe portokall. Një pije sa e shishme, aq edhe e mirë për shëndetin tuaj, e pasur me vitamina. Duke i prerë dhe vendosur në shtryllëse, të gjitha së bashku krijojnë lëngun e shishëm dhe plot ngjyra. Një pije kjo që mund të shoqërohet me brioche apo ndonjë ëmbëlsirë tjetër, e përshtatshme për çdo lloj periudhe të ditës. Si në mëngjes për të marrë energji, apo edhe pasdite për të u freskuar shëndetshëm. Por të tilla lëngje mund të bëhen me fruta dhe perime të ndryshme sipas dëshirës suaj. Nuk mund të mungojnë limonadat me bazë limoni, por duke shtuar sheqer me bazë kane, lëngun e limonit dhe gjithë mente të grirë. Së bashku me ujë natural, japin rezultatin e një limonade super të shishme. Do i shijojmë me Tinën së bashku këtë pije në një ambient të këndshëm që të jep mundësi të kesh pamjen e rrugës. Nuk mbarojmë me kaq, do zhvendosemi në një sallë tjetër në të njëjtën godinë. Sigurisht bëhet fjalë për restorant Enoteka dhe Wine Bar. Një ambient i ndëshëm të largon nga rutina e ditës dhe të ofron plot shërbime të tjera. Ulesh në për shkallët për druri, krejt ndryshën nga pasiqeria, përshtatur stilin me vetë konceptimin e restorantit. Fillimisht, ulemi me Tinën dhe i mësojmë këto shërbime. Siamo un altro ambiente. Ndodhemi në një tjetër ambient, në restorantin dhe në barin, në një ambient më intim duhet thënë. Çfarë duhet të dim më shumë? Ben ritrovati di nuovo. Si. Mirë se takohemi sërish në këtë ambient. Në sallën e restorantit bëjmë dy lloje shërbimesh, shërbimin e restorantit dhe wine bar. Servizio ristorazione e servizio wine bar. Cioè significa. Pra, do të thotë që shërbejmë darkën. Momentalisht vetëm në pjesën e darkës. Facciamo servizio solamente per cena. Al pranzo solamente con la prenotazione. Ndërsa në pjesën e drekës vetëm me prenotime, për shembull një ditë feste, një ditë lindje apo ndonjë rast të veçantë. Deve prenotare prima, certo.
Per la cena invece ndërsa, përsa i përket darkës, jemi nga ora 18 deri në mesnatë ose edhe pas mesnatë. Mezzanotte dopo mezzanotte. Si come ristorante? Ashtu si restoranti edhe bari. Wine bar, si. Le persone possono venire tranquille. Klientët mund të vinë mjaft mirë nëse preferojnë të shijojnë një aperitiv, një verë të bardhë ose një verë të kuqe të mirë. Pra, mjaft mirë të marrë një aperitiv pa pasur detyrim të shërbehet darka. Assaggiare un piccolo stuzzichino, un aperitivo senza avere l'obbligatività di servire la cena. Si può venire. Voi avete anche una cantina di vini? You can have a new canteen verrash. Sì, sì. Devo dire che la absolutisht po. Duhet thonë që struktura në vetvete, restoranti, enoteka, wine bar dhe pasticceri ka hyrë në treg para 4 vitesh. Nascita 4 anni fa. Non siamo una struttura nova, siamo da 4 anni presenti. Nuk jemi një strukturë e re, por që 4 vite prezent, ku sigurisht jemi munduar të mësojmë se çfarë kërkon tregu dhe klientët. Di venire incontro alle richieste dei nostri clienti. Edhe pse nuk më pëlqen të themi klientët tan, unë mendoj se çdo kush që hyn brenda në shtëpinë tonë bëhet miku ynë familjar. Diventa come un nostro amico, un nostro familiare. È bello questo concetto perché fa che i vostri clienti. Është i bukur ky koncept, sepse bën që klientët tuaj të bëhen miq të shtëpisë suaj. Assolutamente sì. Sai, non bisogna mai volere strafare. Absolutisht. Tregon një mikpritje në fakt. Nuk duhet kur të teprosh. Ne jemi këtu më sakt për të transmetuar emocione njerëzve, njerëzve që vinë. Tramite a che cosa? Tramite l'ospitalità e quindi la qualità. Por në këmbim të çfarë? Në këmbim të mikpritjes dhe cilësisë të ushqimit sigurisht. Verrat që janë shumë të rëndësishme. Kështu që të themi, ambienti, verrat dhe jo përngafundi shërbimi. E non per ultimo il servizio. Perché tutto sta gjithçka lidhet me komunikimin me klientin. Ne duhet të përkujdesemi për klientin, ta bëjmë të ndihet mirë. Kjo është detyra jonë dhe këtë ne mundohemi që ta bëjmë. Questo è il nostro compito e questo noi proviamo, cerchiamo perlomeno di fare. Parliamo un po' del menù del ristorante. Sì. Flasim pak për menu në restoranti dhe për klientët që e frekuentojnë atë, target grupin e lokalit tuaj. Restorante, il target group del vostro locale. Penso che noi ci stiamo proponendo per tutte le categorie. Mendoj se ne i përshtatemi të gjitha kategorive të grupeve sociale. Mendoj se çdo kush mund t'ia lejoj vetes të vinë në lokalin tonë. Non per servire solamente un aperitivo. Si ato për të shijuar një aperitiv, apo për një pije, apo për t'i shërbyer darkën. La cena, non penso che sia una nuk mendoj se ka një grup klientësh të caktuar. I përfshim të gjithë dhe mundohemi t'i japim të gjithve të njëjtën cilësi të shërbimit dhe produktit tonë. Stessa qualità del nostro servizio, del nostro prodotto. Allora, la nostra cucina è sofisticata nella ricerca di ogni dettaglio. Ma però rispetta sempre la semplicità. Kuzhina jonë është e sofistikuar për të kërkuar çdo detaj, por gjithmonë respektojmë thjeshtësinë. Pra, duhet të fokusohemi tek baza, që është vendi ku ne ndodhemi. Mundohemi të sjellim kreativitet, evolucion dhe sigurisht çdo herë duke marrë mësim për veten për të bërë më të mirën. Quindi, quali sono? Po çfarë keni menduar për të ardhmen, për të bërë këtu? Il futuro forse di fare qui. Per il futuro, a parte le preparazioni della nostra cucina, vogliamo dare, diciamo... Në të ardhmen përveç përgatitjeve në kuzhinën tonë, do të mendojmë të bëjmë diçka më ndryshe për klientët, të krijojmë gjatë javës dhe fundjavave, ne të ndryshme me tematika. Settimana, vari tipi di serate con tematica. Per esempio, vogliamo provare di abbinare anche. Për shembull, duam të përshtasim, edhe pse kuzhina në vetvete është një art, ta përshtasim me një lloj ndryshe arti. Të bëjmë një mbrëmje me stand-up komedi. Por aktualisht po bëjmë fundjavat me muzikë live. Che stiamo facendo per fine settimana il sabato dove abbiamo musica live. A parte queste serate vogliamo interagire anche
con delle serate appunto perché volevamo Përveç këtyre mbrëmjeve, duam të krijojmë ide që mund të vish qetësisht të pish një gotë verë pa impenjimin për të darkuar. Per servire la cena. La cena. Abbiamo organizzato le serate aperitivo dove il cliente Kështu, kemi organizuar mbrëmjet e aperitivit, ku klienti paguan vetëm konsumimin e pijes që zgjedh dhe ne ofrojmë aperitivin gratis. Falas, dite voi. Sì, falas. Allora abbiamo serata aperitivo. Pra kemi mbrëmjen e aperitivit. Kemi krijuar mbrëmjen e mishit për shembull, ku një person mund të hajë derisa të dëshiroj, derisa të na thotë stop. Ne nuk ndalemi. Finché non ci dice stop, noi non ci fermiamo. Non ci posso più. Infatti. Tutte queste idee innovative proviamo ogni settimana di creare una serata. Të gjitha këto ide innovative mundohemi që çdo javë të krijojmë mbrëmje me tematika të ndryshme, si për të ofruar apo edhe për një mbrëmje të qetë dhe të freskët. Tranquilla, rinfrescante perché appunto stavamo parlando prima. Sepse ashtu siç po flisnim përpara që vjen edhe vera. Ky është një ambient i mrekullueshëm. Magnifico perché non ha bisogno di accendere sepse nuk ka nevojë për të ndezur ajrin e kondicionuar, por është i freskët në vetvete. Pas një dite me vab dhe shumë të nxehtë, mund të vijë tek enoteka për të qëndruar në fresk. L'enoteca per stare fresco. Allora il menù è a base di Atëherë menuja është në bazë mishi dhe peshkua, por sikur dikush dëshiron diçka nga jashtë menuje? Sigurisht që po. Assolutamente sì. Queste in pratica sono il nostro menu viene raportato. Këto në praktik janë menu që i përshtaten ditës, ose më mirë të themi propozimi ynë, propozimi i shefit nëse duam të quajmë kështu. Ci limitiamo sui pochi articoli, anche perché penso limitohemi në disa artikuj. Edhe pse mendoj që një restorant, nëse se krijon një menu të tembushur, personi kur vjen dhe ulet të tavolinë, gjen vështirësi në zgjedhje dhe për të lexuar të gjitha ato gjëra. Dhe thon humba, dua këtë, por edhe këtë. Non per il fatto che non possiamo preparare. Atëherë jo për faktin se s'mund të përgatisim, sepse ne jemi të përgatitur për të bërë çdo lloj gatimi, por kemi sjell propozime që çdo javë i ndryshojmë në bazë të stinës, frutave apo perimeve që përdorim, apo edhe tematikës. Dhe kështu sjellim disa artikuj, 3-4 antipasta, pjata e parë dhe pjata e dytë. Primi piatti e secondi piatti. Così che il cliente è un po' Kështu posso scegliere se non si trova bene con la Mund të zgjedh. Nëse nuk ndihet mirë me propozimin ton, mirpresim sugjerimet e klienteve tan, pas një lloj problemi. Senza nessun tipo di problema. Poi con i vini, voi avete anche il cantino come Pastaj me verat, ju keni edhe kantinën siç tha më përpara, por dikush dëshiron verë të hapur. Facciamo servizio del vino al bicchiere. Po, e bëjmë shërbimin e verës të hapur në gotë. Kështu, çdo shishe që ndodhet brenda në lokalin ton mund të hapet mjaft mirë për të shijuar dhe provuar pa problem. Pa degustarla senza nessun tipo di impegno. A parte questo abbiamo anche il vino della casa. Për te kësaj, kemi edhe verën e shtëpisë. Jemi të përgatitur mirë, sepse kemi një person profesionist degustator vere, që mund të sugjeroj klientit që dëshiron të di. Incontro alle persone esigente, dove vogliono sapere il vino se si të kombinoj verën në mënyrën e duhur me pjatën e zgjedhur. Pietanza che ha scelto. Abbiamo la persona adatta per venire in tavola. Kështu kemi personin e duhur që vjen në tavolinë për të dhënë sugjerimin e pijes me pjatën që ha scelto. Pjatën e zgjedhur. Allora, il ristorante è molto grande, però voglio Ristoranti është ambient shumë i madh, por duam të dim sa është kapaciteti i personave, nëse dikush dëshiron të bëjë një festë të lindje apo lloj tjetër organizimi. Un'altra organizzazione. Qual Assolutamente è la sì. Allora, abbiamo la sala grande dove noi ci troviamo adesso. Qua abbiamo Atëherë, una capacità. Kemi një sallë të madhe ku ne ndodhemi tani. Kemi një kapacitet për 80 persona. Kështu, për një festë ditëlindje, martesë të vogël, festë fejese, besoj se përshtatet mjaft mirë. Anche per i piccoli matrimoni, insomma. Poi abbiamo un'altra saletta che noi lo chiamiamo il separé. Pastaj kemi një sallë të vogël, aty mjaft mirë i përshtatet darkave të punës, një darke private. Se hanno una cena di affari, una cena privata
perché no, un compleanno. Se jo, një dit lindje që do të andash me pak persona. Penso che quella saletta se pare si va a apprettare in maniera perfetta. È un po' più privata. Pak më private. Dhe sa është kapaciteti i personave? Maksimum 25 persone. Maksimalisht 25 persona mund të akomodohen. Muzika e perfetto se qualcuno. Pra është perfekt nëse dikush dëshiron të bëjë një fest private. Privato, un po'. Sì, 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 sì. Assolutamente sì. Come si possono abbinare? Si mund të kombinohen verrat me pjatat, kështu marrim ndonjë sugjerim edhe ne. Qualche suggerimenti, non so. Giusto. È vero. E drejt, duke respektuar etiketat, ekziston edhe rregulli. Por rregullat janë bërë për të thyer. Ndonjëherë duke i ndryshuar paksa në mënyrën si ndihemi më mirë. Si sente meglio. Per gli antipasti in genere si sceglie i vini bianchi. Per antipastat në përgjithësi zgjidhet vera e bardhë. Poi per i primi piatti se non sono pastaj për pjatën e parë, në qoftë se nuk janë me bazë mishi, mund të vazhdosh me verën e bardhë. Ose një verë rose apo verë të kuqe të lehtë. Per i secondi piatti in genere si vanno sui vini più corposi. Pastaj për pjatën e dytë, vazhdoj me verërat si cabernet apo merlot, sepse pjata është më kalorike dhe energjike. È molto saziente per equilibrare. Për të ekuilibruar, një verë kuqe e mirë mund të kombinohet bukur. Corposo, allora può abbinare bene. Prosecco. Prosecco mund të kombinohet edhe në fillim të pjatës, edhe në fund, por edhe me ëmbëlsirën apo me djathra të ndryshëm. Qual è la particolarità del veçantia lokale tuaj? Allora, la particolarità penso che la fa struttura in se stessa. Veçantin mendoj unë se e bën struktura në vetvete. Vendi ku ndodhemi, ambienti, rruga apo lagjen, nëse duam ta quajmë kështu. Poi a prescindere questo, penso che la particolarità per noi. Pastaj, për te i kësaj mendoj se veçanti për ne është ekipi që jemi këtu brenda, stafi më saktë. Jemi ekipi përbër nga të rinj, me shumë dëshirë për t'ja dalë. Con tanta voglia di farcela. Abbiamo due chef in cucina. Kemi dy shef në kuzhinë që mund të përballojnë preferencat e klientëve. Accontentare qualunque tipo di gusto, non solamente per la cucina. Jo vetëm për kuzhinën tradicionale shqiptare, por edhe për kuzhinën internacionale apo mesdhetare. Kuzhinë italiane. E poi i prodotti. Dhe pastaj, produktet e freskëta bëjnë pazarin çdo ditë. Ogni giorno shefat tanë shkojnë në mercat, në qoftë se duam ta quajmë kështu. Al mercatino, se vogliamo chiamare così, per scegliere i prodotti. Për të zgjedhur produktet, për të zgjedhur peshkun e freskët, frutet e detit dhe mishin. La carne danno. I japin shumë rëndësi kësaj pjese në zgjedhjen e produktit, që më pas e transferojnë në produktin final. Lo portiamo in un prodotto finito. E një stili modern dhe klasik, aty ku dominon druri dhe ngjyrat e ngrohta. Ngjyra kafe dhe pana ja lejojnë ambientit që të vesh në mure, fotografi dhe pamje nga shkodra e dikurshme, për të përcjell ashtu bardhë dhe zi kulturën e vendit tonë. Çdo gjë duket se është ideuar me shije, edhe vjëzimet në kolona ndarëse të tërheqin mjaft vëmendjen.
Tavolina dhe ndara nga njëra tjetra krijojnë hapësirën e duhur, të lejojnë të vendosësh nëse të dëshiron të ndarkosh, apo thjesht të ndalesh për të pirë diçka. Po ashtu, edhe maskat veneciane të ekspozuara në mure të japin një ndjesim mitike dhe transmetojnë shumë shije në arredim. Sigurisht, kombinuar me verurat e ekspozuara, që të lënë të kuptosh se këtu mund të konsumosh një ver të mirë. Bari dhe restoranti këtu te Kenoteka ofrojnë një ambient mjaftë bukur dhe intim, për çdo që dëshiron të kaloj një pasdite, apo edhe një darkë mjaftë bukur me smiç, duke ofruar shërbime mjaftë cilësore dhe të shishme. Ose për të kaluar thjesht një darkë për shijuar një gotë verë me mishtuaj dhe për të ngrënë diçka të shishme. Këtu është vend i duhur me patjetër, pse jo për çdo pjesë të organizimeve të ndryshme që organizohen sigurisht të gjatë fundjavave. Ndalemi pak të kuzhina, ku shefi po përgatit një pjatë me bazë mishi. Është të bërë një deri me salc barbecue, shoqëruar me perimez gare, buka pritet dhe mbushet me ullin dhe domate. Sigurisht, mishi gatuhet në grill për të dhënë shijen e duhur. Dhe rezultati final është kaq i bukur. Vetë dekorimi i pjatës i shton vlerë gatimit. E bën atë mjaft të bukur për klientin, jo vetëm të shijshëm. E sidomos kur shërben në një ambient kaq të bukur siç është restoranti. Sigurisht duke i paraprirë një antipasto e ftohtë. Salc e përbërë nga ton dhe majonez për të vazhduar me mish viqi të prerë në mënyrë të hollë dhe fine, të marinuar në furrë me verë, i cili ka qëndruar në frigorifer. Pastaj për t'u bashkuar salcës në antipastën mjaft simpatike dhe të kuruar bukur. Prania e verurave në ambientet e restorantit të shtynë të njohësh kantinën e Enotekës. Një wine bar nuk mund të mos kishte edhe kantinën e vetë. Verura cilësore të përzgjedhura me kujdes, të të gjitha llojeve dhe maturimeve, të përshtatshme për çdo lloj gatimi. E sigurisht, pjesa interesante është se tek Enoteka, të gjitha pasionuarit pas verës mund të kenë edhe sugjerimet profesioniste për kombinimin dhe shpjegimin më tej të tyre. Përveç se të ulesh në pjesën e restorantit, mundesh mjaft mirë të shfrytëzosh banakun tek bari për të ulur për të pirë diçka, pse jo të shoqëruar me ndonjë aperitiv. Me pije të ndryshme në orët e vona të pish edhe një koktejl mjaft mirë. Çdo detaj bën diferencën. Plot ide kreative në çdo cef të Enotekës. Pastaj për të vijuar me dhomën prive, aty ku mund të organizosh një dark private me një kapacitet për 25 personash. E ngjashme në stil me çdo ambient të restorantit, por duke të dhënë konceptin e privatësisë. E përshtatshme për darka pune, apo edhe një dark romantike, ose ditë lindje me kapacitet personash atë sa dhoma e lejon. Ndriçimi i sallës në ambientin e drujt të lejon të shijosh në qetësi mbrëmje dhe organizimet e shumta që zhvillohen. Mund të shijosh një gotë vere me muzikë të lehtë në sfond,
apo në netët me tematika, muzikën live, shoqëruar nga këngëtarët më të mirë në qytet. Rikthehemi tek restoranti, ku detajet në shtrimin e tavolinës janë perfekta, me ngjyra në harmoni me njëra tjetrën dhe vetë ambientin. Çdo detaj të lejon të vlerësosh për kushtimin me të cilin stafi ka punuar, për të sjell për klientin cilësi dhe korrektes në shërbim. Presoj Mr. Living që t'i keni pëlqyer sugjerimet tona pikërisht këtu tek Enoteka, bar, restoran dhe pasiqeri. Kaluam një ditë të mrekullueshme, duke shijuar të gjitha shërbimet që ofrojnë dhe shpresoj që ta kemi transmetuar edhe tek ju. Unë ju uroj që të kaloni një javë sa më të bukur, deri në takimin e rallës, kalofshi bukur. Gëzuar.